Megjithse kitara fillestat i ka si instrument klasik, sot njihet më fort për ritmet e popit. Artisti nga Kosova Petri Çeku rivjen pas 5 vitesh në Tiranë për të performuar në skenën e amfiteatrit dhe për të rikthyer kitarës magjin klasike. Promovimin e kitarës klasike, që është një ndër instrumentet më të vjetra të muzikës klasike e që sot është më shumë e njoftun si instrument pop. Kitaristi është i lidhur ngushtë me muzikën që në moshën 9 vjeçare për publikun të sjell një repertor të pasur të kompozitorëve klasik. Do të luajë vepra nga Josef Haydn, Luka Sorkoçevic, Astor Piazzolla, Agustin Barrios, një repertuar gjysmë tipik për gitarë. Koncerti përmbylles i Festivalit Ndërkombëtar të Kitarës mbahet thuajse në të njëjtën orë me proteste në opozitës, por për artistin kjo nuk do të thotë asgjë. Kudo që po shkojë nëpër botë, është ndonjë situatë politike apo ekonomike apo çfarë do të qoftë. Unë jam këtu vetëm për të bërë muzikë dhe kjo është krejt kapaciteti im si person dhe si muzikant. Petri Çeku mban mbi 100 koncerte brenda vitit në vende të ndryshme të botës, por këtu në Tiranë është i veçantë, pasi me spektatorëve ka dhe miqtë e tij artist. Para publikut shqiptar është i veçantë. Për vetë faktin që do të kem këtu edhe miq që njoh shumicën e publikut, ku shkoj unë nuk e njoh askënd në publik. Dërsa sonte do të ketë shumë miq. Artisti shqiptar ka një agjendë të mbyllur koncertore edhe për 2020-ën. Me kitarë ai performon anë kënd botës, nga Ballkani, Europa dhe Amerika.